familjen e ti, me adresu një fjalë dashamirëse, një fjalë për afruse, një fjalë që i shëron të gjithë, sepse në fund i vitit, ti nuk je për me bo politikë, se kjo është prezidente. Politikë bojnë tjertë aty. Mm-hmm. Pra, ishte lëndim i, i brazë lefshë me dënimi që mori personisët. Ose logarit i prindrit e tyre, a? Mm-hmm. Unë e shofë shpesh prindrit e Hashimtaqit. Unë e kam vizitu në onën e ti, sa ishte me Covid disa herë. Mm-hmm. Një plak zoj, një plak e dashur. Dhe u gëzu kur më pa, tha e di që je shok i djalit tem. Pra, logarit ajo kur e ndëgjon presidentin e vet, qa flet për djalë qaj, fjalimin e fundvitit. Fjalimin kur dhe të këtë vish fjalë të mira, dashamirëse, urime, përgëzime, edhe më uru për ma mirë. Pa. Që kur ta mbyll fjalimin, na gjithë me bon një thirje, amen ose amen ose si të kem dhe, zëtë bëje ashtu si që pëta ashtu kof, për fjalën e presidentis. Na duhet më u dëshru dhe me thonë se fjalët ma matë këshia që i keni ndëgju në për media. Pra, të gjitha këtu e në elementi që kanë ngjellë si mbresa në neve, jo vishë mua, po dhe në shumë tjerë, edhe besoj që këtu do t'i shërujmë. Shëqëria jonë duhet të lirohet nga thënja o gurzez për e nofë si mbretje këtë gjë. Nuk u dhe nuk shkuat për para me këtoj. Kosova është gjithë, Kosova është bitë gjithë. Kosova në kemë të përbashkët, nuk kemë kur gjohë, se mendimin ndryshës është armisi. Ajo është vilane që në procesin për para, që thonë edhe shkënstarë, që ka thonë edhe Darvini, prej se ka fillu më kriju bota. U mundove me bo një përmbledhje të këti viti me disa nga ngjarje që ndoshta edhe të kanë nervozu edhe nuk të kanë pëlqy mirë po edhe që vetëse kanë qenë pjesë e jetës gjatë të këti viti. Mirë po sa ke pas mundësi që ndoshta gjatë këti viti me qenë afër familjes të e pas parasysh angazhimet edhe a kam pas ankesa familjarë që nuk po ju qëndronë ndoshta atë sa duhet pranë edhe sa në këto festa do t'jesh me ta? Falë zotit që gruaja jeme, Lulita, sa shumë rak media, edhe se kanë identifikuar la me pyt, të mja boshit pytje. Kemi marë.